Nuk është hera parë që jam në këtë institucion, pa dyshim që dua ta falenderoj drejtuesin e Coca-Colës, kompaninë për bashkëpunimin e përhershëm me Federatën e Futbollit. Projektet e Federatës Shqiptare të Futbollit janë të vazhdueshme për të përmirësuar sa më shumë jetën tonë në vendin tonë, por pse jo nëpërmjet lojës së futbollit. Siç e thashë fillim që është fillimi i festave të fundvitit për mua, sot këtu dhe e përsëris jam i lumtur, ju uroj juve dhe nëpërmjet jush gjithë fëmijëve në Shqipëri, gëzuar festat, të presim një vit 2024 sa më të mbarë, sa më të shëndetshëm dhe me sa më shumë gjëra të mira dhe të bukura për ju dhe për të gjithë fëmijët e Shqipërisë. Ju falenderoj që jeni këtu sot me ne, falenderoj le të themi stafin kujdestar që ka organizuar këtë fest dhe gjithashtu dhe administratën e Federatës së Futbollit. Ju uroj të gjithë gëzuar vitin e ri dhe vit 2024 sa më të mirë dhe sa më të bukur. È molto importante essere qui oggi perché in ogni caso parliamo di sport e sono molto orgoglioso di vedere molte ragazze. Di solito quando si parla di calcio sono più i ragazzi.